E nderuar zonja kryetare e Partisë Demokratike Dega Mat, të ndashur miq. Në fakt, të vish në Burqizë dhe të flasësh për realitetin që jetojnë burqizakët, të kaplon një dhimbje, të kaplon një pesimizëm, një trishtim gjithnjë në rrasë e je njëri dhe ke ndjenja, në rrasë e ke shpirt dhe në rrasë e ti i donë njerëz dhe vëndit tëndë dhe i donë vëndin tëndë. Por, ajo që shohim dhe që pam sot ne në media, në takimin e Edi Ramës me Partinë Socialiste, këto nocione, këto koncepte, ky këndvështrim është inexistent. Asnjëherë më parë nuk ka qenë Shqipëria e zhytur në batak siç është këto 11 vite. Asnjëherë më parë korrupsioni nuk ka gluar në këtë vend, në këto përmasa të frikshme siç e bëri të bloj Edi Rama dhe qeveria e tij. Kur shoqëria shqiptare nuk ka patur një drejtim të korruptuar dhe të inkriminuar deri në parë si që është kjo qeverisje e rilindjes. Po, ka patur probleme me korupcionin Shqipëria, por gjithmonë shteti ka qenë në anën e qytetarëve dhe ka bërë luftë dhe ka vënë frenë edhe krimit edhe korupcionit. Por kur nuk ishte imaginuar që përveç se krimi dhe korrupsioni do dominonin në këtë vend, do të na duhej të duronim, edhe të mbureshim me vjedhjet e tyre, edhe të mbureshim me banditizmin e tyre. Kur nuk ishte imaginuar që të vinte një ditë që shqiptari ndeshëm, që burqizaku dinjitos të urt e kryet për barë kësaj batërdije. Kur? Ja pra, që si shtot populli, edhe keqja nuk ka fund. Dhe këtë keqje pa fund, Edi Rama ja bëri dhurat, edhe Burqizës tu, edhe të gjithë shqiptarë. Sepse po kalojmë nga një hajdutri në një tjetër, nga një çmënduri në një tjetër, dhe po merren çdo ditë nga xhepat tuaj, nga xhepat e shqiptare, miliona euro si pat keq, pat teklif fare. Merren rëmbe. I kishim dëgjuar që ka korrupsion 10%, 20% në pushtetin e këtyre, në fillimet e tyre. Po, as ishte imagjinuar ndonjëherë që do të kishte vjedhje 100%. Ja pra ku është Erion Velia i Edi Ramës, që ju tha shqiptare se taksa tuaja mund vire dhe 100% dhe ju duhet patini për derë dhe unë duhet vazhdoj të rinë karike. Qëfar ka më shumë një band të dashur miq nga këj pushtet? Bandat në raport me këtë pushtet janë më të ndeshë. Po, po, nuk është turp të themi që çdo band ka më shumë dinjitet e ndëshmërisë se sa këta që janë në pushtet. Atëherë, a ja ka bërë Shqipëria Edi Ramës këtë situatë? Se e dëgjua ju çfarë tha? E dëgjua çfarë tha? Ai që si pa të keq, fap, 17 VKM për inceneratorin që akoma nuk ishte krijuar. Ai që si pa të keq i dha bonus një kompanie të inceneratorit akoma të pa krijuar. Ai që nga taksa tuaja po vargua, po na detyron të paguajmë 130 milion euro beketit sepse nuk e donte televizionin, sepse ishte televizion që nuk e nënshtronte.
ai që Shqipërinë e ktheu në Kolumbi, ai që dha bekim për çdo vjedhje dhe çdo pisnik në këtë vend. Dhe del si pa të keq, dhe na thot që ne tashmë do të fillojmë betejën. Po ku ishe ti, zotrote, në 10 vite? Çfarë betejë do fillosh? Betejë kundër shqiptarëve, se betejë kundër gjëje tjetër jo. Dhe pa ju dridhur Qerviku, del edhe na tregon historitë. Bën edhe analizë dhe krasim qeverish. Rendi tha në kohën e qeveris, Berishës ishte për tokë. Po kur është shëndruar Shqipëria? Në Kolumbi e Europës, në kohën e Sari Berishës, a në kohën e Tiranës? Kur gjithë media botërore drejtonin gishtin drejt Shqipërisë dhe drejt qeverisë shqiptare, se e ktheu Shqipërinë në vend aerodromesh ku transportohet droga? Kur Shqipëria u bë dele e zezë përballë Europës, sepse po prodhonte dhe po importonte krim në kohën e Sari Berishës apo në kohën e Tiranës? Sepse Shqipëria e Sari Berishës kishte çuar para drejtësisë 120 banda, ndërsa sot në Shqipërinë e Tiranës bandat bëjnë ligjin, caktojnë tendera, caktojnë koncesionet, emrojnë ministra, emrojnë zvezministra, bile sa emrojnë edhe drejtorët e policisë, emrojnë edhe kuporën e policisë shtetit. Bandat sot në Shqipëri kontrollojnë gjithçka. Në kohën e Sari Berishës ishin prapahekura. Korrupsioni, tha, në kohën e qeverisës Berisha mori hapa të frikshëm, tha Edi Rama. Po ja rikthejmë edhe njëherë. Po ku? Ku ishin? Ku ishin këta? Kur me gjysmën e këtë buxhetit që ka që mbledh sot Edi Rama, Sali Berisha ktheu Shqipërinë në kandier ndërtimi dhe ndërtoi 11.000 kilometra rrugë. Hapi tuneli, autostrada që lidhi kombin, ndërtoi 1.000 sa shkolla, qendra shtetësore, me gjysmën e buxhetit që ka sot. Ndërsa ky sot me një dyfishim buxhetin, asgjë. Po pse? Sepse këta vjedhin 100%. Ky është modeli i tyre. Dhe kemi, tha, një dekadë që luftojmë korrupsionin. Po, ke një dekadë që korrupsionin e ke ngritur në sistem e dira. Ke një dekadë që babzin e ke bërë modë në administratën e qeverisës tënde. Ke një dekadë që të jesh hajdut për ty dhe për bandën tënde je i nderuar. Ke një dekadë që i kesh parë luftë shqiptarëve dhe po e shpopullon Shqipërinë si kur në një herë më parë. Po, Na kujtoj edhe integrimin që tha, tani dha, ne qere negociata. Po qëfar i di shqiptarët e dirama? I di Idris Kurtër, a ishte qeveria e Sari Berishës që ishte në prag të qeles negociatave në 2013-ën? Qëfar bëri 10 vjetë Shqipëria në procesin e integrimit? Për shkak të krimit dhe të korupcionit të qeverisë e Tiranës, vetëm brapa dhe brapa, dhe kemi 11 vjetë, nuk është qenur asë një kapitull integrimin e Shqipërisë në bashkimin Europian. Sepse Shqipëria vetëm drejtë Europës nuk ka rukëtuar në këto 11 vjetë. Po, ka rukëtuar drejtë Rusisë, po, ka rukëtuar. Por, drejtë Europës jo. Na tregoj që i pas ka dhënë fund mitit të pandushkueshmërisë. Po ku që ka kjo? Ku është lufta e jote ndaj korrupsionit? Na tregoj që drejtsinë e re që pas ka krijuar Edi Rama, pas kanë vënë vulën. Pandushkueshmëria do të marrë fund. Për sa kohë Edi Rama është në krye të qeverisë
Dhe përsa kohë Arjoveria qëndron në atë bashki, pandu shkushmëria, jo që s'ka marrë punë, por pandu shkushmëria është qimentuar në këtë vënd, dhe pandu shkushmëria është blinduar në këtë vënd, dhe drejtësia nuk është drejtësi, por është pa drejtësi. Po pse e themi në këtë? Sepse Edi Rama nuk mund t'ja u hedhë hinë syve shqiptarëve. Kush e Romeo pro Republike në portin e Durrësit? Për t'ja dhënë vetes ti, ministrave ti dhe një mashtrues i Arab që quhet Arabar, i cili vetëm merr përqindje se të dhëve emrin e ti, por parat janë të tyre qeveritarëve. Kush ja Romeo? Portin e Durrësit që ka qenë aty që kur është themeluar ai qytet. Edi Rama. Dhe kjo drejtësi as nuk e shikon. As nuk e shikon. As nuk guxojnë as ta përmendin. Po vendimet e inceratorëve, siç e thash, kush i dha? I dha Edi Rama 17 vendime brenda ditës. I dha bonus, siç e përsëris. Një kompanie që kur nuk ekzistonte dhe u ngrit pastaj. Drejtësia nuk e shikon. Jo, drejtësia e re politike nuk e shikon këtë gjë. Ilir Beqa është përgjegjës direkt për 400 milion euro të vjedhura në shëmbëlsi. Por drejtësia e re nuk e akuzon për korrupsion. Pa çka si paratë tuaja, taksat tuaja, taksat e shqiptarëve i ka vjedhur. Jo, jo. Sepse drejtësia e re nuk ka përgjegjës për vjedhjen e 400 milion euroje në shëndetësi. Dhe na dalën atë gol që paska bërë reformë. O çfarë drejtësi është kjo? Drejtësi me gjyqtare me 3000 emra. Ai ndohet që vje mediat greke çfarë tha. Nxorën me dokumenta, vendimet e qeverisë greke. Ku është dënuar Irena Maneku, Gjoka Shpata, për falsifikim. Dhe kësaj të dënuar e për falsifikim i dhanë akses të bëhet gjyqtare dhe kryetare e GJKK-s. Po pse? Sepse drejtësinë e duan të kapur. Dhe kjo gjyqtare e kapur do të firmoste fat arrestimin pa provë, pa fakt të Sali Berishës, të simbolit të antikorupcionit dhe të antikrimit në Shqipëri. Kjo pra është drejtësia e Edi Ramës. Gjyqtar të përzër nga vendi fqin, të dënuar për vepër penale të falsifikimit. Ata sot pra. Ajo është gjyqtarja që firmosi arrestimin e Sali Berishës. A mundet ta quajmë drejtësin politike si një drejtësin pavarur? A mund të quaj një kush Irena Maneku, Gjokun, Shpatën si një gjyqtare që mund të vendosë dhe mund të japë drejtësin në Shqipëri pas gjithë tyre bëmave të saj që pëdani? Ajo është një gjyqtare e kapur, dhe këtë stil përdore Edi Rama. I kap, i shantazhon dhe pas taj i detyron dhe i përdore si qenë kur të kundër opozitës dhe kundër përvajsuesve të saj. Po drejtësia që thot Edi Rama, ku është? 20.3 vite i duhet njërit, çdo njërit për jush, për çdo qytetari shqiptar, që ti di dita të gjykohë që është janë, në rast se sot do të patisni të dikëm në gjykatë. A ka ndodhur ndonjëherë? A ka patur drejtësia probleme? Po! Po kur ndo njëherë në këtë gjendje s'ka qenë? Po pse? Sepse kur drejtësia s'ka qenë e kapur politikisht sa që sot? As njëherë. Ndaj miqë, Edi Rama sot kakariste atje dhe fliste që nga kujtoj kohët e vjetra. Sepse, prandaj kë kohët të bëjë, të gjithë fushatën me drejtësinë dhe me skapin e partisë, me dumanin, apo me
sigurim si Narbe Kraja, me Renën, po, me spionin e sigurimit Arber Akipi, që falsifikon dhe mashtron me testin e magistratve, duke mbushur magistraturën me patronazhist të rilindjes. Prandaj fletë kështu, sepse ka kapur, sepse në një vënd që si kjoj po të kishtë drejtësi, zdo guzonte, asë një omenia, të kryon të skremën kriminalet për zdo, zdo guzonte asë një beqa, të firmoste koncesionet dhe shresis që vion povin taksatuaja, zdo guzonte asë një rama, të firmoste inceratorin apo portin e dursit, zdo guzonte asë kusht të vjetë, por sepse drejtësia është e kapur, dhe është drejtësi politike, me regji, prandaj shqiptarët janë sot të vjedhur. Prandaj shqiptarët sot janë të shpopulluar. Prandaj sot fshatrat të tërë në Burqiz u kanë ngelur vetëm me emri sepse s'kan asim banor. Prandaj shkollat tonë në Burqiz janë mbyllur të gjitha dhe vetëm 4 shkolla kanë ngelur. 4-5 shkolla në gjithë Burqizën. Prandaj edhe këta ndisur me 2 mjek, 3 mjek gjithë Burqiza në spital, në një spital që është i rënuar. Ndërkohë Edi Rama atje sot na piste si e Roma e Zeqës majtë tanës, sepse nuk shpjegohet ndryshe. Kur Burqizakët jetojnë të realitet, dhe gjithë shqiptarët jetojnë të realitet të hidhur dhe të trisht, dhe ti flet për një realitet krejt tjetër atje në media, ti ke dy rrugë, ose je i dehur nga luksi dhe hajtutria jote dhe shikon vetëm luks dhe nuk shikon varfrin e shqiptarëve, ose je i dehu përsëri në navujt të bardhës dhe të duket parajs edhe skëterra. Se s'ka mundësi tjetë ndryshe, se çdo njëri tjetër realitetit i thot realitet dhe e shikon ashtu si ç'është. Dashur miq, betejë jonë është tashmë e qartë. Edi Rama nuk përfaqëson asnjë ideologji. Edi Rama është thjesht e keqja jonë që është kapur me kthetra pas pushtetit vetëm për të vjedhur, për shkatruar dhe për ta shpopulluar Shqipërinë. Ne kemi vetëm një rrugë. Rruga jonë është përballja. Sigurisht nuk është rrugë e lehtë, por ky momenti është momenti ynë. Është momenti i artë që ne të ringrihemi. Ne të ringrihemi, të përballemi dhe të japim rrugë Shqipërisë, atë rrugë që duan Shqipëria dhe shqiptarët. Njerëzit duhet të bëhen bashkë përballë kësaj të keqe. Dhe duhet në këtë përballje t'i fashisim edhe ideologjinë, t'i fashisim edhe bindjen, sepse Shqipëria është e jona. Është edhe jona demokratëve, po dhe atyre socializmet të thjesht, që janë po kaj të vjedhur të në përkëmur sa ne. Ndaj, ne këtë periudhë duhet ta konsiderojmë si një betejë, si një betejë për emergjencë kombëtare. Sepse Shqipëria kur s'ka qenë në këto kushte. Shqipëria sot është një emergjencë kombëtare. Dhe, si shëndodhë gjithmonë në kushtet e luftës, fashitën dhe gjitha dalimet, dhe njerëzit bëjmë bashkë për të mbrojtu nga armiku. Dhe ne sot duhet bëjmë i bashkë, demokratë dhe socialistë, përballë këti armiku që ka emrin Edi Rama, përballë atë armiku tjetër në Tiranë që është hajduti i Rëndëliaj, përballë bandës së rilindjes, sepse e kemi detyrë. Opozita, të dashur miq, është sot në një moment organizimi, është sot në një moment energjizimi, është sot në një moment shëndërimi dhe në një moment vitalizimi. Ne e kemi detyrën që nga kjo emergjencë kombëtare ta nxjerrim vendin. E kemi detyrë ta shpëtojmë vendin. Po, këtë ne do ta bëjmë.